tjetër moment interesant, fakti shkojmë tani në Izrael tek Netanyahu, i cili edhe ai po duket sikur ka të gjithë kundër, edhe Biden i po bëhet gjithmonë më i vendosur në qendrimin që po mban ndaj mënyrës se si po e menaxhon Netanyahu tani këtë moment delikat, duke paralajmëruar gjithmonë më shumë mbështymjen në Rafah, pra me kufirin me Egjiptin. Çfarë po ndodh atje konkretisht në këto momente që flasim Rosalda? Lufta në rrugën e Gazës është intensifikuar pavarësisht thirrjeve të ndërkombëtarëve ndaj Izraelit për ta ndalur dhe për të lejuar një frymarrje në territorin e coptuar, po kërkohet dhe po negociohet shumë për të dakordsuar një armpushim ose një pauzë, siç preferon Izraeli të quhet, prej 6 javësh, megjithatë deri më tani e ka refuzuar Izraeli. Ka pretendon se do të ndisi pra një ofensiv dhe një mësymje toksore në Rafah. Kjo ka nxitur alarm ndërkombëtar pasi Rafahu është zona në kufi me Egjiptin, që deri që prej fillimeve të luftës ishte konsideruar si zona më e sigurt, dhe ku tani janë shpërngulur gati 1.5 milion e popullsisë për gati 2 milion të Gazës. Nga shkojnë Rosalba? Janë të paketuar praktikisht, nuk kanë më ku të shkojnë, dhe prandaj po cilësohet si një katastrofike mundësia e një ofensive mësymje toksore. Rafahu ka qenë nën bombardimet e Izraelit prej disa kohësh tani më, por nëse do të kishte edhe një ofensiv toksore, siç ka sinjalizuar Izraeli, do të ishte katastrofike pasi njerëzit atje nuk kanë se ku të shkojnë. Duket se Amerika është gjithmonë më e frustruar me kryeministin Benjamin Netanyahu. Ka pasur raportime në mediat amerikane, pavarësisht se në deklaratat publike Joe Biden nuk ka sinjalizuar një ndryshim të qasjes apo politikës në mbështetje të Izraelit. I ka ngritur pak tonet. Edhe pse i ka ngritur tonet dhe i ka kërkuar të heqë dorë nga ofensiva në Rafah, i ka kërkuar që të mbrojë jetët civile, ka shprehur alarmin për numrin e lartë të viktimave civile, por privatisht në biseda me këshilltarët e tij apo edhe me njerëz të brendshëm në shtëpinë e bardh, thuhet që ka filluar të jetë super i frustruar me Netanyahu, po etiketon me epitete nga më të ndryshmet, pikërisht për kokforcinë e tij ndaj kërkesës së aleatit kryesor Shtetet e Bashkuara për të zbutur ofensivën. Dhe kjo është edhe një goditje për Amerikën, e cila si thua shoqë, po e vuan në kurriz edhe tani, po e vuan në kurriz edhe për faktin se është bërë shënjesër shumë kritikave nga bota arabe, duke rrezikuar aleancat atje për mbështetjen që i ka dhënë Izraelit edhe përballë viktimave të lartë të civile. Dje, në deklaratën e tij Blinken, kur foli pikërisht për këtë çështje, duke sikur ishte ose latën u kuptuar sikur ishte shumë afër një zgjidhje të konfliktit. Do të thonë, edhe pse duket shumë larg ky moment, por që gjithsesi duket që po punohet dal nga dal dhe që mbase mund të kemi një zgjidhje, po të themi ndoshta me krimin e dy shteteve siç është propozuar tani. Po thuhet që në prapa Quint Amerika po punon për t'i dhënë disa goditje Izraelit në fakt, edhe pse deri më tani nuk i ka anoncuar, po mendohet që po punon për të vonuar fondet që i çon pra furnizimet ushtarake për luftën që po zhvillon tani më me Hamasin në rripin e Gazës, por edhe për të njohur një shtet palestinez, diçka të cilin Izraeli e refuzon kategorikisht, pra zgjidhjen e dy shteteve që mbështeten nga Shtetet e Bashkuara. Pikërisht ky frustrim në rritje me Netanyahu, që publikisht po e turpëron Joe Bidenin, pasi siç thamë është aleati kryesor, kemi parë Anthony Blinken të bëjë ecejake në rajon, ka zhvilluar 5 vizita deri më tani, takime me liderët arab, takime me Netanyahu për të ndërmjetësuar atë që është cilësuar si një marrëveshje e mirë armpushimi, që është të ndërmjetësuar edhe nga Shtetet e Bashkuara dhe që do të parashikonte një armpushim të përkohshëm prej 6 javësh për të gjetur më pas një zgjidhje për drejt një paqe më të qëndrueshme. Por pavarësisht se ka pasur sinjale dhe deklarata dhe siç është edhe ajo e Blinken se Izraeli mund ta pranojë, deri më tani e ka refuzuar. Dhe fakti është që kjo si të themi është një situatë jo e favorshme për Shtetet e Bashkuara, që ka vënë në lojë të gjithë reputacionin e vet me Izraelin, kështu që nuk do t'i duaj edhe një refuzim nga Netanyahu tani më. Megjithatë, presioni në rritje dhe ky ashpërsim i qasjes së Shteteve të Bashkuara ndaj Izraelit sigurisht që mund të ndikoj drejt arritjes e një marveshje. Ajo që nuk do Izraeli dhe që ka refuzuar kategorikisht të pranoj, është që të lëshoj teritorin pas fundit të luftës në rripin e Gazës, pra t'ja lënë në duart e Hamasit, ndërko që Shtetet e Bashkuara e ka kundështuar faktin që Izraeli t'a pushtoj rripin e Gazës pas përfundimit të luftës.